Në ekranin se shikoni që do të fillojmë serinë e verës. Do të fillojmë me disa pyetje që kanë bënë me temën që ne do të fillojmë të trajtojmë këtë verë. A varet gëzimi nga rrethanat? A do të thotë që nëse unë do të jemi gëzuar, varet nga çfarë është duke më ndodhur mua, apo çfarë është duke më ndodhur mua? A varet gëzimi im nga çfarë unë kam, apo nga çfarë unë nuk kam? Po pastaj në njëjtën mënyrë, po të qenurit i gëzuar, i kënaqur. A varet nga rrethanat e mia, a varet nga situata ime, a varet nga çfarë unë kam, nga çfarë unë nuk kam, nga gjendja ime? Pra, a do të jemi gëzuar unë nëse më plotësohen të gjitha dëshirat e mia? Pra mendoni ju këtë mëngjes që arsyeja pse ju nuk jeni kënaqur apo jeni i gëzuar është sepse nuk janë plotësuar dëshirat tuaja. Pra sikur Zoti vërtet ju jep të gjithçka që ju do donit, apo çfarëdo që ju mendoni se ju mungon, a do të ishit me të vërtetë i gëzuar këtë mëngjes, edhe do të ishit me të vërtetë i kënaqur. Në letrën e apostullit Palit drejtuar kishës në Filipinë, ne do të shikojmë që do të studiojmë fakt këtë verë, do të shikojmë që gëzimi dhe të qenurit të kënaqur nuk varet nga rrethanat. Pra nuk varet nga gjërat që ne po kalojmë. Gëzimi në fakt vjen nga Zoti dhe serinë e kësaj vere ne kemi quajtur Jezusi gëzimi ynë. Jezu Krishti është gëzimi ynë. Edhe ky është mesazhi në fakt i Filipianeve. Ne do të shkëputemi në fakt për pak kohë nga libri i Zanafillës, edhe do të kthehemi përsëri kur mbarojmë Filipianeve, pikërisht e fundit i Zanafillës 3. Por më lejoni të drejtoj vëmendjen tek kjo seri kaq e mrekullueshme që ne do të shikojmë. Dhe unë në fakt ju ftoj që të mos u mbasim këtë seri qoftë duke marrë pjesë rregullisht, gjithmonë duke marrë pjesë rregullisht. Edhe në fakt dje më bëri diçka shumë përshtypje në fakt që do doja ta ndaj me ju. Edhe pyetja ime është nga çfarë rrotullohet jeta jonë? Çfarë përcakton se çfarë bëjmë ne? E përcakton çfarë e kemi quajtur ne të rëndësishme apo çfarë i quajnë perëndia të rëndësishme? Pra si rrotullon gjë. Dhe dje më bëri diçka, dje më bëri diçka shumë përshtypje. Shkova në një dyqan edhe u futa brenda, desha futesha brenda në fakt, edhe ai djali më thotë shikoj sa kemi mbyllur sepse më tha duhet të shkojnë në xhami. Në fakt më bëri shumë përshtypje. Edhe ju thoni pse. Ne si të krishterë që Krishtin na ka dhënë neve një shpëtim kaq të madh, ka treguar një dashuri kaq të madhe. Nuk e di nëse ne që kemi motivin e duhur do të linim gjithçka për ta adhuruar. Vak më erdhi turp për veten time. Kur ai më tha. U turprova. Sinqerisht. Por më edhe njoftoj tek seria verës 2019 Jezusi gëzimi ynë. Tema kryesore e Filipianeve duke vënë vazhdimisht Jezusin në qendër të jetëve tona, në zgjedhjet, në dëshirat dhe në veprimet tona, ne do të pritojmë gjithmonë gëzimin e tij në çdo rrethan ose pavarësisht se nga çdo rrethan. Kjo është tema kryesore e Filipianeve. Dhe ndërkohë, fjala kyçe e kësaj letre, fjalë kryesore që gjendet 13 herë është gëzohuni. Ungjillin gjithashtu te kjo letër është përmendur shumë herë. Te 1/5 pjesëmarrje në Ungjillin, pastaj te 1/7 në mbrojtjen dhe vërtetimin e Ungjillit, denjësisht ndaj Ungjillit, 1/7, 2/2 shërbeu Ungjillit, pastaj te 4/15 në fillim të Ungjillit. Pra të gjitha këto çfarë na tregojnë në fakt, ne jemi thirrur, pra ne mund jemi thirrur të jetojmë sipas Ungjillit dhe vetëm duke jetuar sipas Ungjillit do të përjetojmë gëzimin e Krishtit, pra një mënyrë tjetër për ta thënë. Pra duam që të përjetojmë gëzimin e Krishtit dhe të jetojmë sipas Ungjillit të Krishtit. Pastaj më lejoni të rreq vëmendjen që apostulli Palit shkruan këtë letër nga burgu i Romës. Edhe madje është i lidhur me zinxhir me një ushtar romak. Dhe megjithatë është një letër gëzimi që ai shkruan Filipianeve.
Ai shkruan për t'ju treguar që gëzimi nuk varet nga rrethanat, por gëzimi gjendet vetëm në Zotin. Në fakt, nëse ai ishte i gëzuar, nëse ai kishte gëzim, aq më tepër ata që ishin në një gjendje tjetër. Pra nuk varet në madje do thoja gëzimi nga gjendja apo rrethanat që unë jam. Në fakt e Filipianeve 4:4 apostulli Palit shkruan gëzoni gjithnjë në Zotin, po ju them përsëri gëzoni. Sepse gëzimi është në Zotin. Dhe na ndëjon në rrethanat. Pastaj apostulli Palit shkruan këtë letër me lejon të drejton për të shprehur atë mirënjohjen e tij të thellë Perëndis, për dashurinë e veçantë të Filipianëve që ata kanë shprehur me një dhuratë sakrifikuese të tyre si trupi i Krishtit, për dashurinë e tij ndaj Palit dhe profetiti madje thuhet që ai erdhi në emër të tyre për të shërbyer Palit në burg, edhe madje Pali e shkruan këtë letër jo vetëm për të falendëruar Zotin për Filipianët, por dërgon këtë letër me Afroditin. Afroditi në fakt kishte sakrifikuar jetën e tij për të shërbyer Krishtit, për të shërbyer Palit në emër të Krishtit, në emër të Filipianëve, dhe ai e dërgon këtë letër përmes Afroditit, dhe ai në fakt përpara se Pali të dërgonte ishte smur dhe ai donte të informonte për njeriu e tyre të dashur që ai është më vërtet mirë dhe do shikojmë më mirë. Letra e Filipianëve është një letër dashurie, gëzimi, sigurie, të një marrëdhënie kaq të afërt të Palit me Perëndin dhe me këta besimtarë. Është mjaft e mrekullueshme në fakt kur shikojmë këtë letër. Edhe më lejoni të tërheq pak vëmendje se çfarë përmban kjo letër. Në fakt hapeni pak Biblën, ju lutem te Filipianëve kapitulli 1. Nëse nuk e keni hapur tashmë atje. Pra Filipianëve kapitulli 1. Dhe lejoni të bëj një përmbledhje shumë të shpejtë të se çfarë përmban kjo letër, pra çfarë është duke thënë Pali në tërësi në këtë letër. Vargjet 1 deri në 2 kapitulli 1 është përshëndetje që do ta shikojmë sot, pastaj në vargjet 3 deri në 11 shpreh gëzimin në lutje dhe dashurinë dhe mallin e tij të madh që ka për Filipianët. Pastaj vinte vargjet 12 dhe 18 Pali gëzohet që Krishti predikohet pavarësisht se kush e predikon dhe për çfarë motivi e predikon. Pastaj vim te vargjet 19 deri 24 kapitulli 1, apo apostulli Palit tregon për situatën e lutjen e tij për veten e tij dhe mbi gjitha për dëshirën e tij të madhe që në gjithçka që ai don të bëjë, nëse jeton apo nëse vdes, është të lavdërojë Krishtin. Për të mua të jetuarit është Krishti dhe vdekja është fitim. Vargu 21. Pastaj te kapitulli 2 vargu 1 deri 11 i thret ata të ndjekin shembullin e Krishtit. Që për uli vetveten nga, megjithëse ishte Perëndi nuk e mbajti fort veten të qenurit Perëndi, por për uli veten si u bë njeri, u bë shërbëtor deri në vdekjen e kryqit, thot. U përul ai shumë. Dhe pastaj në te kapitulli 2, vargjet 18 deri në 18, thret të vazhdojnë të ecin në bindje ndaj Perëndis, dhe të jetojnë pa murmuritje, pa mëdyshje për lavdinë e Krishtit dhe për hir të Ungjillit, dhe të mbajnë sy drejt ditës së ardhjes së Krishtit, pra ditën kur ose që quhet ndryshe dita e Krishtit. Do ta shikojmë në letrën e Filipianëve. Pastaj vim te kapitulli 3, 1 deri në 11, në fillim fare i parlemron pra gëzimi mund të preket nga mësuesit e rrem, por pastaj i thret që të jetojnë për të njohur Krishtin. Ky duhet të jetë pasioni një besimtari për të njohur Krishtin. Pastaj te 3, 12 dhe 21 i thret ata të rriten të ndjekin shembullin e atyre që ndjekin Krishtin dhe të jetojnë si qytetarë të qiellit dhe jo të tokës, dhe të mos ndjekin shembullin e atyre që mund të jenë besimtarë, por që ecin si armiq të Krishtit, që Perëndia e tyre është barku. Pastaj vim te kapitulli 4, verset 1 deri në 5, ai fton ata, i thret ata ecin në harmoninë dhe gëzimin e Zotit. Pastaj te kapitulli 4, vargjet 6 deri në 9, i thret ata që të mos shqetësohen për asgjë, por shtrojnë çdo gjë tek Perëndia dhe të kërkojnë në çdo gjë të ecin me besim te Zoti sovran, që vepron çdo gjë për të mirën e tyre dhe për lavdinë e tij. Pastaj në fund fare te kapitulli 4 vargjet 10 dhe 23, si të jenë të kënaqur në Zotin dhe që Krishti është gjithçka që ata kanë nevojë. Është mjaftueshëm për çdo besimtar. Pra gëzimi i vërtet është që ne kemi një gjë në mendje. Domethënë një sy i kemi drejt një ngjarje të madhe, ardhja e Krishtit, ditën e Krishtit. Edhe ky term në fakt përmendet shpesh në këtë letër. Edhe në fakt një përmbledhje tjetër të mësimit, dhe shikoni tashmë nga ekrani, është që nëse do të përjetoni gëzimin e Jezusit pavarësisht nga rrethanat, jetoni për Krishtin,
ndiqni shembullin e Krishtit, njihni Krishtin dhe mbështetuni në mjaftueshmërinë e Krishtit. Ose, ndryshe unë themi, Krishti është arsyeja pse jetoj, kapitulli 1. Pastaj, Filipianëve 2, Krishti është modeli i jetës time. Pastaj, kapitulli 3, Krishti është synimi im të njoh Krishtin. Pastaj, kapitulli 4, Krishti është kënaqja ime. Ai më kënaq askush tjetër dhe asgjë tjetër. Edhe ju fakt keni marrë, nuk keni marrë, por do ta merrni tani ku është Elio. Elio do ndihmoj me një fletë, në fakt që përmban një përmbledhje, dy përmbledhje në fakt të ndryshme të letrës së Filipianëve, edhe janë nga dy autorë të ndryshëm. Në fakt mbajini në Biblën tuaj, nuk është tani për ta studiuar, do ta shkolla që ta merrni dhe ta shikoni në kohën tuaj më të përshtatshme, por mbajini këtë gjatë gjithë kohës që do të studiojmë letrën, edhe besoj do zgjat studimi jon deri në vjeç, deri në fund të shtatorit. Por në ekran mund t'ju drejtoj pak se si çfarë përmbajnë këto dy përmbledhje, pra është letra e Filipianëve, fokusohet në çfarë përmban kapitulli 1, kapitulli 2, kapitulli 3, kapitulli 4, pastaj fjalët kyçe gjithë më radh. Ju ftoj që të edhe pastaj keni edhe një përmbledhje tjetër. Anastasi është ulë më afër, duhet ta shoh besoj këtë herë. Prapë nuk e shikam. Po mjetët kërat kam dhënë fletën. Por, si rëdim, qëfar do të bëjmë ne po do studiojmë pra gjithë letrën e Filipianëve, dhe qëfar do të mësojmë? Ne do të zbulojmë në këtë libër, pra juftojnë fakt që të vëllezër e motra, nëse ju jeni krishterë, juftojnë të zbulojmë se cili është gëzimi i vërtet në Krishtin. Që gëzimi që vërtet është Krishti, që Krishti është gëzimi. Dhe në fakt ne do të zbulojmë si dhe pse Perëndia po punon në jetën tona. Ne do të sfidohemi si të ndajmë ungjillin dhe pse ta ndajmë ungjillin. Ne do të mësojmë për Jezusin çfarë nuk na mëson asnjë libër tjetër. Kapitulli 2 na mëson diçka tepër të madhe në lidhje me ardhin e Krishtit dhe kush është Krishti, çfarë ka bërë. Pastaj letra përmban mjaft vargje kyçe. Për shembull vargu 1:21 që cituam. Pastaj te Filipianëve 4:12, unë jam i kënaqur ose kam mësuar të jemi i kënaqur thot në çdo gjë. Pra ky libër na mëson neve si të lartësojmë Jezusin dhe të inkurajohemi. Pra vëllezër e motra, a doni të inkurajoheni? A doni vërtet të jeni të gëzuar? Ky është libri. Nëse doni jeni vërtet gëzimin e Krishtit, ky është libri. Me gjithë pjesën tjetër. Na tregon pra se si në fakt, çdo ditë ne të jetojmë për lavdrimin e Jezu Krishtit. Jeta ime është Krishti. Dhe ta jetojmë me gëzim në mendimet e mia, në dëshirat e mia dhe në veprimet e mia. Pra si të kemi gëzim në çdo rrethana, pavarësisht në çdo rrethane që ne ndeshemi apo jemi apo mund të jemi apo do të jemi, ne përsëri mund të përjetojmë gëzimin e vërtetë, sepse gëzimi nuk varet nga rrethanat. Jezusi është gëzimi ynë. Prandaj ju ftoj gjithashtu të mësojmë përmendësh disa vargje. Le të fillojmë me javën tjetër me Filipianëve 1:6. Pra jemi dakord që të mësojmë herën tjetër Filipianëve 1:6 bark shumë i thjeshtë. Do të jam i bindur, duke qenë i bindur në këtë. Që ai që ka nisur një punë të mirë, do ta përfundojë atë deri në ditën e Krishtit. Është shumë e thjeshtë. Pastaj 1:21, për mua të jetuarit është Krishti dhe vdekja është fitim, shumë e thjeshtë. Pastaj Filipianëve 2:5-8, pastaj Filipianëve 2:13, Filipianëve 3:7, 3:10, 3:14, 3:20, 4:6-7, 4:12, 4:19. Pra vargje që do t'u japim çdo javë, do gjeni edhe në fund buletinit, pjesa e brendshme, pra që ne do të mësojmë përmendësh edhe që vërtet të njohim gëzimin e Zotit. Pra doni të mësoni gëzimin e Zotit. Mësojni përmendësh fjalën e Perëndisë. Le ta mësojmë përmendësh fjalën e Perëndisë. Le të jetë fjala e Perëndisë në zemrat tona dhe mendjet tona. Me qëra fjala, kjo është letra e gëzimit, edhe këtu shikojmë gëzimi i Palit në Krishtin, dhe do të fillojmë pikërisht me vargjet sot 1 deri në 2, le të lexojmë këto vargje, si fillim. Pra Filipianëve kapitulli 1, vargje 1 deri në 2.
ju ftoj që të lexojmë këtë vargje, Pali dhe Timoteu, shërbëtorët e Jezu Krishtit, gjithë shenjtorëve në Krishtin Jezus, që janë në Filipi, bashkë me peshkopët dhe djakët, për hir mbi ju dhe paqe nga Perëndia, aty dhe nga Zoti Jezu Krisht. Amen. Le të lutemi së bashku që Zoti na flasë këtë mëngjes përmes fjalës së Tij. O Ati dashur qiellor, ne vim në praninë tënde të shenjtë. Po përse vim këtë mëngjes tek Ti, o Perëndi? Ne së pari falenderojmë që në çdo kohë mund të afrohemi tek Ti. Në çdo kohë mund të gjejmë hir dhe mëshirë në praninë tënde. Falenderoj që Krishti ka hapur për gjithmonë atë udhë për të çdo që ke besuar tek Ai. Është e mrekullueshme, Perëndi, që në çdo sekond, në çdo moment mund të vim tek Ti. Është e paimagjinueshme çfarë privilegji të madh që kemi këtu. Edhe ne vim këtë mëngjes o Zot me këtë privilegj kaq të madh, me këtë gëzim dhe kënaqësi kaq të madhe. Na zbulon vetëm tënde. O Zot, unë lutem që nuk do të zbulohet vetja ime. O Zot, lutem që ata që dëgjojnë nuk do të shohin mua fjalët e mia, o Zot, por fjalën tënde. Do të shikojnë Ty, Perëndi, do të shikojnë lavdim tënde, do të shikojnë që Ti je, Perëndi, kënaqësia e vërtetë, je gëzimi i vërtetë. O Perëndi, bëje këtë vepër këtë mëngjes në këtë mesën tonë për lavdim tënde. Na fol përmes fjalës tënde. Kthejnë pendim mëkatarët. Na e vesh për të dëgjuar fjalën tënde. Bëje këtë për lavdimin e emrit tënd. Amen. Pra çfarë do të shikojmë së bashku është që gëzimin e Krishtit do ta përjetojmë gjithmonë, ndërsa jetojmë si shërbëtorë të Krishtit, jetojmë si shenjtorë të Krishtit, bindemi Krishtit dhe jetojmë me mirënjohje ndaj Perëndisë, Atit dhe Zotit tonë Jezu Krisht për shpëtimin. Dhe do të shikojmë 4 mënyra se si ne e përjetojmë gëzimin e Krishtit. Edhe do të shikojmë njëra pas tjetrës. Le të fillojmë me të parën. Kur jetojmë, t'ju shërbejmë të tjerëve në emër të Krishtit. Ne shikoni edhe një herë vargjet 1 dhe 2. Këto janë vargjet hyrëse të letrës, dhe ato na paraqesin fakt si autorin letrës, mapsin edhe përshëndetjen e tij. Këto janë gjëra normalisht standarde, por që janë përshkruar në një mënyrë në fakt që janë më shumë se sa kaq. Kur ne bëhemi të krishterë, në fakt gjithçka duhet të ndryshojë. Në fakt ne jemi bërë krijesa të reja në Krishtin, ne jemi njerëz të rinj në Krishtin, kështu që çdo gjë ne do ta shikojmë me një sy të ri, kështu që edhe përshëndetja dhe çdo lloj gjëje që ne themi, mendojmë, dëshirojmë, veprojmë, duhet ta shikojmë me syrin që ne jemi bërë të krishterë, pra me një njeriu të ri që ne jemi bërë. Dhe ne shikojmë Palin që e merr një përshëndetje zakonshme dhe i jep atë, siç mund të themi, gramatikën e krishterë, pra mënyrën e krishterë të një të krishterë që e njeh Krishtin. Filipianët sigurisht që e njohin apostullin Palit apo jo. Megjithatë, shikoni mënyrën se si Pali e paraqet veten e tij dhe Timoteun. E paraqet si shërbëtor i Krishtit. Si e shikoni ju veten këtë mëngjes? Si e shikojmë veten tonë dhe si e paraqesim veten tonë neve përpara të tjerëve? Apostulli Pali nuk thot thjesht diçka për të prezantuar veten e tij. Nuk është duke thënë thjesht diçka në mënyrë modeste sepse kështu ja donte puni. Pali thotë po, si t'ua them unë këtyre, t'u them po, duhet t'u them këtyre që unë jam shërbëtor i Krishtit. Jo, ai e shikonte vetveten si shërbëtor i Krishtit. Pra si e paraqesim veten tonë? Si na e do neve puna? Pra si na e do përfitimi ynë, vetjak? Ashtu siç duam ne njerëzit të na shikojnë? Apo e shikojmë vetveten dhe të tjerë në raport me Krishtin. Marrëdhënia jonë me Krishtin i ndryshon në mënyrën se si shikojmë edhe veten tonë, edhe të tjerët. Prandaj ju pyes këtë mëngjes. Atë me cilën ju punoni, a shikoni me një sy tjetër? A shikoni me syrin e Krishtit? Atë me cilën ju banoni familje, a shikoni me syrin e Krishtit? Atë me cilën ju banoni afër, a shikoni me syrin e Krishtit? Çdo i krishter duhet karakterizohet në fakt nga kjo përullësi që e karakterizon apostulli Pali. Ti ta shikoj vetveten dhe ta paraqes vetveten si shërbëtor i Krishtit, që unë jam shërbëtori i Jezu Krishtit këtu mbi tokë për t'ju shërbyer të tjerëve në emër të Krishtit, ju me atë cilën ju punoni. E shikoni si një armik, si një person që të përfitoni prej tij, si një person për ta tallur, për ta përqeshur, për ta vënë lojë, për ta si e shikoni? Ai shikoni për t'i shërbyer atij, dhe mbi të gjitha për t'i shërbyer atij fjalën e Perëndisë, për treguar
çfarë Krishti ka bërë në jetën tuaj. Shprehshikoni se sa me përullësi dhe se si e paraqet apostulli Paul veten e tij, edhe Timoteun. Ai nuk përmend asgjë që është apostull i Krishtit, as si zbuluesi i madh i fjalës Perëndis, që mund ta kishte bërë, megjithëse letra të tjera e bën, por ai nuk e paraqet veten as pra sipas titujve, por si shërbëtor, si skllav i Jezu Krishtit. Ai shikon veten dhe çdo besimtar tjetër në Krishtin si shërbëtor të Krishtit për të shërbyer të tjerëve në emër të Krishtit. Në fakt, vetë Zoti Jezu Krisht, që është Zoti vetë, Perëndia në mish njerëzor, si shikon vetën, pse erdhi Jezu Krishti në botë? Te Marku 10:45, çfarë thotë vetë Zoti Jezu Krisht? Kushdo që nga ju që do të jetë i pari, ai që do të jetë i pari, le të jetë çfarë? Skllav i të gjithëve. Të krishterët janë sklavë të gjithë njerëzve. Dhe ai thotë, sepse dhe biri i njeriut, vetë biri i njeriut që na urdhëron neve të jemi shërbëtor të tjerëve në emër të tij, ai thotë sepse dhe biri i njeriut nuk erdhi që t'i shërbejnë, por për të shërbyer dhe për dhënë jetën e tij si çmim për shpëngimin e shumë vepave. Por me qëra fjala me që po flasim për gëzimin, Jezusi erdhi për të na shpëtuar neve, apo jo? Por shkonte drejt kryqit për të realizuar shpëtimin tonë, apo jo? Por te Hebrejve 12:2, si mendoni se e pa kryqin ai? O atë tha, nuk dua të shkoj në kryq tha. Është i mundimshëm, është i lodhshëm. Nuk shkoj dot atje. Po megjithatë, do që të shkoj ti, unë do shkoj. Jo, Jezusi shkoi me gëzim. Te Hebrejve 12:2 thot, duke i drejtuar sytë te Jezusi, kreu dhe plotësonjësi i besimit, i cili për gëzimin që ishte përpara tij duroi kryqin duke përshmuar fyrjen dhe ul dhe djathtën e fronit Perëndis. E përçmoi thot fryrjet. Dhe për gëzimin që ai do të merrte për shpëtimin tonë dhe për lavdinë e Perëndis, ai shkoi drejt kryqit. Jo me trishtim, jo me murmuritje, jo me çfarëdo që t'i vë me emrin, por shkoi me gëzim. Vëllezër, si shikonin ju gjërat që ju kaloni? A do të duronit ju çdo gjë për shpëtimin e njerëzve që ata të njohin Krishtin? A do të duroja unë gjithçka për shpëtimin e njerëzve dhe për lavdinë e Perëndis? Jezusi erdhi të shërbente atit në emrin ton për shërbeu në gëzim. Ne përjetojmë gëzimin vetëm kur jetojmë si ai, për të shërbyer njerëzve me gëzim, me kënaqësi, për të mirën e tyre dhe për lavdinë e Perëndis. Megjithatë, ju ftoj pra te gëzimi i vërtet. Jezusi është gëzimi i vërtet. Ne do të kishte qenë mirë që të kishim folur në fakt për apostullin Palit më gjatë, për jetën e tij para shpëtimit, mbas shpëtimit, por nuk besoj se do të flasim, nuk do të ndalemi sot, sepse në fakt kur të shkojmë te Filipianeve, kur çdo gjë të predikoj nga Filipianeve 3, 4 dhe 11, aty Pali flet më gjatë për jetën e tij para shpëtimit, mbas shpëtimit. Por shkurtimisht, përpara se apostulli Paul, më duhet të kujtoj, të shpëtoi quajt Saul, dhe ky Saul në fakt ishte një jude i flakt, një farisejve, judejnve, siç na thot ai vetë te Filipianëve, dhe që ishte një përndjekës i kishës, ishte një armik i kishës, një armik i Krishtit, dhe madje na thuhet, na tregon dëshmia e shpëtimit të tij nga 7, 8 dhe 9, në fund të 7-s na tregon për një njerëz i thotë që pa vrasjen e me gur të martirit të parë të Krishtit. Dhe te kapitulli 8 dhe 9 ne shikojmë që aty na zbulohet si u shpëtua apo Sauli dhe që më vonë u bë Paul. Perëndia pati mëshirë për shpirtin e tij, e ktheu atë nga mëkatit, nga errësira, e ktheu te vetja e tij në rrugës për Damask dhe e thirri që të ishte shërbëtori i tij, shërbëtori e tij edhe në vargojnë për Krishtin dhe të shërbente si një apostull i hebrejve për të çuar ungjillin e tij në çdo cep të botës. Vëllezër motra, secili prej nesh është i krishterë, nëse është i krishterë, mëngjes, secili prej nesh kemi një dëshmi apo jo? Një dëshmi që besoj duhet kemi, që e jetës tonë para Krishtit dhe mbas Krishtit, para se të njohim Krishtin dhe mbas se të njohim Krishtin.
Pra a jep dëshmi jeta jonë që ne nuk jemi më shërbëtor të vetes tonë, nuk jemi më shërbëtor të mëkatit, nuk jemi më shërbëtor të interesave tona, nuk jemi më shërbëtor të agjendës tonë, por jemi shërbëtor të Jezu Krishtit. Pra a ka një moment vërtet kur ne themi që jemi shpëtuar, që jeta jonë ka ndaluar si tuari për veten tonë dhe po jetojmë për Krishtin dhe lavdinë e tij. Pali i shërbeu Krishtit me jetën e tij, me vetmohim. Madje ai konsideronte si privilegjin, kënaqësinë, madje mirënjohjen më të madhe për atë çfarë Perëndia kishte bërë në Krishtin, që kishte shpëtuar jetën e tij nga therri. Po ne, a jetojmë neve këtë mëngjes, çdo ditë, te vendi i punës, në shtëpi, kudo që ne jemi? A jetojmë si shërbëtor të Krishtit? A jetojmë që të shërbejmë të tjerëve në emër të Krishtit, apo që të na shërbejmë të tjerët neve për veten tonë? Vetëm në këtë mënyrë ne mund të përjetojmë gëzimin e Krishtit. Nëse ne jetojmë si shërbëtor të vetes tonë, në familje, në punë, në shkollë apo kudo, kur nuk ta njohim gëzimin e Krishtit. Në fakt, apostulli Paul në tutje na paraqet jo vetëm veten e tij, por edhe Timoteun si bashk shërbëtor të tij. Timoteun në fakt thuhet para Timoteut 1:2 është biri i tij në besim, jo vetëm një nxënës, por një bashk luftetar, një bashk udhëtar bashkë me të, që Pali i jep atij trashëgimin më të jashtëzakonshme shpirtërore dhe shërbesën e tij. Në fakt, edhe këtu fjala që është përkthyer, fjalë për fjalë që është përkthyer shërbëtor, është fjalë për fjalë sklav dhe përshkruan dikë që i përket dikujt tjetër, që është sklav i dikujt tjetër, pra që si rrëdhimi nënshtrohet dhe jeta e tij varet prej tij. Dhe në këtë kuptim, kur vinte dhjata e re, kur përdoret në dhjatën e re për marrëdhënien e besimtarëve me Jezu Krishtin, ne jemi shërbëtorë ose fjalë për fjalë skllëvër të Krishtit. Ati që na deshi dhe na dhan jetën e tij për neve. Ai përshkruan pra kur Bibla përshkruan si një shërbëtor i vullnetshëm me dëshirë, pra që është i përkushtuar dhe i përcaktuar pra për të ndjekur Krishtin. Pra kjo reflekton në fakt qëndrimin e një shërbëtori ose një sklavi që në fakt na falvoset edhe në dhjatën e vjetër. Që edhe mbasi i jepet liria, edhe mundësia për të qenë i lirë, ai i shërben Krishtit. Ose në dhjatën e vjetër ishte mbasi i jepi liria, ai prapë zgjidhte me dëshirën e tij për ta përkushtuar veten plotësisht ndaj zotërisë së tij për tërë jetën e tij. Eksodi 21:5-6, Romakët 7:6, Paragrafit 7:22. Pra në këtë frym apostulli po flet. Pra në këtë frym si Pali edhe Timoteu në fakt nuk po mendonin asnjë lloj mënyre negative për të qenë shërbëtor i Krishtit. Në fakt e konsideronin si privilegj, si një kënaqësi, si një gëzim. Pra diçka krejtësisht pozitive, ata shikonin veten pra si shërbëtor të Jezu Krishtit. Në fakt, apostulli Pali u kujton pleqjve të kishës në Efes, te veprat e apostullive 20-24. Pra shikonin si e shikon veten një shërbëtor i Krishtit. Ai thotë te veprat e apostullive 20-24. Por unë thot nuk dua t'ja di fare për jetën time që nuk e çmoj aq thot sa të kryej me gëzim vrapimin tim dhe shërbesën që mora nga Zoti Jezus, të dëshmoj plotësisht ungjillin e hirit Perëndis. Pra ky lloj përkushtimi kërkohet nga çdo besimtar në mënyrë të veçantë ata që janë në shërbes. Por madje gjithë ata që shërbejnë në kishë si pastor apo si shërbejnë në kod plot apo shërbejnë në kapacitet caktuar në kishë, ne nuk jemi përkushtuar ndaj kishës, por jemi përkushtuar ndaj Krishtit për të shërbyer kishës. Dhe kur të herë që ne si besimtar jemi përkushtuar ndaj kishës dhe jo ndaj Krishtit, ne në fakt do në një mënyrë të bashkëmangshme, në një farë masti do të përjetojmë zhgënjim, dështim, madje edhe do të bëjmë kompromis. Por përkushtimi ndaj Jezu Krishtit asnjëherë nuk zhgënjen. Madje kur një pastor apo një person që është përkushtuar të shërbejë, por jo sipas standardeve të Krishtit, jo si shërbëtor i Krishtit, por sipas standardeve dhe opinioneve të njerëzve, pra për të pëlqyer njerëzve, për të bërë atë çfarë duket e pëlqyeshme njerëzve, ky lloj personi, kushdo që pastor apo vjak apo vjake, apo që në çfarëdo lloj shërbimi është, ai do të bëj kompromis me ungjillin, do të bëj kompromis me të vërtetën, do të largohet nga ungjilli në një farë mënyre. Por përkushtimi dhe bindja jonë në fund fare është ndaj kujt? Jezu Krishtit. Edhe më pëlqen në fakt një autor që thot, e dini si u tha kishës? Ai u tha kështu, unë jam shërbëtori juaj, por Zoti im është Jezu Krishti. Unë ju shërbej juve, por Zoti im është Jezu Krishti.
nuk e përcaktoni ju se si unë ju shërbej Jezu Krishti. Pali e pa veten edhe një herë si shërbëtor të Jezu Krishtit. Madje edhe vargojnët e Romës nuk i shikonte, kur flet Pali thot nuk thon janë vargojt e Romës, por në një mënyrë kaq të mrekullueshme, ai thot janë vargojnët e Jezu Krishtit. Unë jam në vargojnë për ungjillin e Krishtit. Unë jam në vargojnë për Jezu Krishtin. Nuk shikon veten e tij si burgosuri i Romës, po si burgosuri i Jezu Krishtit. Dhe Jezusi na thot në vetë 6:24, Mateu 6:24, askush nuk mund të shërbejë dy zotërinjve. Sepse ose do të urrejë njërin, ose do të dojë tjetrin, ose do të qëndrojë besnik njërit, edhe do të përshmojë tjetrin. Ju nuk mund të shërbeni edhe Perëndis, edhe paras. Pra, vëllezër e motra, po ju pyes ju këtë mëngjes, po ju pyes edhe veten time këtë mëngjes, kush është Perëndia juaj? Perëndia apo paraja? Perëndia apo puna juaj? Perëndia apo familja juaj? Kush është Perëndia juaj këtë mëngjes? Kujt i shërbeni? Ati që ju i bindeni, ai është Zoti juaj. Ati që ju i shërbeni, ai është Zoti juaj. Jo ai që thonin që ju që i shërbeni. Dhe për shkak se Jezu Krishti është Zoti ynë dhe shpëtimtari ynë, që na deshi dhe dha jetën e tij, nuk ka gëzim dhe privilegj më të madh. Për me njohjen kush është ai çfarë ka bërë për ai për ne që të shërbejmë dhe me ta. Këtë mëngjes të vëllezër motra ju ftoj që nëse ju nuk po e përjetoni gëzimin e Jezu Krishtit, më lejoni të kujtoj që ju nuk po e përjetoni gëzimin e Jezu Krishtit këtë mëngjes, jo sepse nuk po ju plotëson dëshirat tuaja, as sepse po ju mungon diçka, por sepse ju po jetoni për veten tuaj. Jeni në shërbim të vetes tuaj, të interesave tuaja, të agjendës tuaj. Dhe nuk jeni në shërbim të Krishtit, në shërbim të tjerëve në emër të Krishtit. Në mënyrë të veçantë, Bibla thotë që gëzimi është fruti i kujt? Gëzimi është fruti i kujt? I frymës së shenjtë. Por çfarë vjen përpara gëzimit? Kush vjen? Dashuria. Pra nëse ne nuk kemi dashuri për Perëndin, dhe nga kjo dashuri që ne marrim e transferojmë, e përçojmë të tjerët, duke i dashur dhe kushërbyer, duke dhënë veten e tonë për të tjerët, ne nuk mund të njohim gëzim. Nëse nuk ka dashuri, nuk mund të vimë mbrapa gëzim. Fruti i frymës është dashuria e parë dhe pastaj vjen gëzimi. Kështu që ju ftoj këtë mëngjes të ndaloni si jetuari për veten tuaj, për dëshirat tuaja, dhe të shërbeni Krishtit aty ku jeni dhe kudo që jeni. Le të kalojmë tani tek po jemi tamam akoma. Le të shikojmë shkurtimisht të dytën, pra mënyra e dytë që ne përjetojmë gëzimin e Krishtit është kur ne jetojmë si shenjtorë në Krishtin. Kjo letër në fakt i drejtohet besimtarëve në Filipi dhe interesante është mënyra se si apostulli Palit na tregon neve se si dallon këta besimtarë si shenjtorë. Me qëra fjala këtë mëngjes ne lexuam së bashku Veprat e Apostullit 16 dhe ne kemi parë, nuk të ndalem aty, mënyra se si u formua kisha. Ne shikojmë që mënyra se si Perëndia sjell pengesa nga ungjilli duket, e drejton Palin pastaj në Maqedoni, në fillim shpëtohet Lidia, hap zemrën e saj, edhe pastaj u shpëtohet gjithë familja e saj, pastaj ato për shkak të mesazhit që ato sollën, çfarë solli? Kur ne predikojmë ungjillin që s'mund të ketë pengesa, por Perëndia i kthen pengesat për çfarë? Fakti që ka pengesa për ungjillin nuk do thotë që po pengohet ungjilli. Ju këtë mëngjes mund mendoni, është e vështirë të ndash ungjillin sepse ka pengesa. Po kishte pengesa, Palin edhe rrahën, edhe futën në burg. Por Perëndia i ktheu këto pengesa për ungjillin. Dhe çfarë ndodhi? Kur ishte në burg, në mes të natës, pasi e kishin marrë veten nga lodhja, nga rrahja, se edhe çfarë bën? Me gëzim, me kënaqësinë më të madhe. Adhurojnë Perëndin. Edhe dini çfarë ndodhi? U çund vendi. U ra tërmeti dhe prangat e romakëve e kputën. Dhe në atë moment u zgjuar rojtari i burgut. Por u zgjua jo vetëm nga gjumi fizik, por edhe nga gjumi shpirtëror. Perëndia hapi zemrën e tij. Shpëtoi atë. Çfarë duhet bëj që të shpëtohen? U shpëtua ai dhe familja e tij. Vëllezër e motra, nuk ka pengesë për Perëndin
që është Zot mbi qiell edhe Zot mbi tokë, që na pengoj ungjillin e tij dhe planin e shpëtimit të tij njerëzve. Në letimit besnik ndaj tij për ndarë ungjillin. Dhe le të shikojmë fuqinë e tij shpëtuese për lavdinë e tij. Edhe apostulli Paul i quan këta besimtarë shenjtorë. Të gjithë besimtarët e Jezu Krishtit janë shenjtorë, jo nga shenjtëria e tyre, por nga shenjtëria që trashëgojnë për shkak të Krishtit, për shkak të jetës dhe vdekjes së Jezu Krishtit. Ne si besimtarë jemi shenjtorë në Krishtin. Fjalë për fjalë ne jemi shenjtorë. Ju këtë mëngjes, vëllezër motë, kushdo që ju jeni në Krishtin, që keni besuar në Krishtin, që keni penduar nga mëkatet dhe keni dosur besimin në Krisht, ju jeni shenjtorë. Shenjtorë nuk janë ato të vdekurit e kishës katolike. Asnjë prej tyre, me qëra fjala. Shenjtorë janë të gjithë ata që kanë besuar në Jezu Krishtin. Për shkak të Krishtit janë shenjtorë. Bibla thotë që të gjithë besimtarët që kanë besuar në Jezu Krishtin janë shenjtorë. Ju jeni shenjtorë për shkak të Krishtit. Dhe ne jemi shenjtorë jo nga vetja jonë, jo sepse jemi të mirë, jo sepse jemi të bindur, jo se kemi bërë ndonjë gjë, jo sepse mund bëjmë ndonjë gjë, jo se do të bëjmë ndonjë gjë, por vetëm dhe vetëm nga Jezu Krishti dhe nga drejtësia e tij. Në fakt, tek e para Korinthëve 10:31 na thuhet, Pali thot përsëri, por prej tij, vëllezër motra, prej tij ju jeni në Krishtin Jezus, i cili nga Perëndia u bë për ne dituri, drejtësi, shenjtërim dhe shpengim, që sikur se është shkruar ai që mburret, le të mburret në Zotin. Pra ne jemi të shenjtë nga Krishti përmes besimit në veprën shpëtuese të Jezu Krishtit për ne, përmes jetës së tij dhe vdekjes së tij në kryq, ringjalljes dhe ngjitjes së tij dhe njëkohësisht ndërmjetësimit të tij pranë Atit, në anën e djathtë të Atit për neve. Pra Krishtin, ne jemi vetëm mëkatarë të humbur në zemërimin e Perëndisë, por në Krishtin ne jemi shëntorë pas një mëkat. Në regjistrin e Perëndisë, në Krishtin, për shkak të Krishtit, ne nuk figuron që kemi as ndonjë lloj mëkati. Jemi krejtësisht shenjtorë në Jezu Krishtin. Kështu që nëse ju këtë mëngjes jeni këtu dhe ju akoma besoni te vetja juaj që ju jeni i mirë, i drejtë dhe ndaj ju pranon Perëndia, ju ftoj këtë mëngjes të kuptoni që ju nuk jeni shenjtë. Ju jeni mëkatarë, jeni në zemërimin e Perëndisë dhe Perëndia ju fton këtë mëngjes të pendoheni dhe nga vetëdrejtësia juaj, nga drejtësia juaj, nga mirësia juaj që ju mbani vetëm të mirë, dhe të besoni në Jezu Krishtin me drejtësinë e tij, shenjtërinë e tij, dhe ju të bëheni i drejtë dhe i shenjtë përpara tij, të visheni me drejtësinë e tij. Dhe kjo pastaj na çon neve, pra dy mënyrat e parë kemi parë, në mënyrën e tretë, kur ne jetojmë në bindje ndaj Krishtit. Kur ne jetojmë në bindje ndaj Krishtit. Edhe këtu apostulli Palit thotë në vargun 1, që bashkë me peshkopët dhe dhjakët. Tani për shkak të kohës unë nuk do të zgjatëm shumë në këtë pikë, por e rëndësishme është me lejon të kujtoj që Pali, ndërkohë që shkruan këtë letër, u kujton atyre, domethënë u kujton, njëkohësisht u drejton në një mënyrë letrën edhe peshkopëve dhe dhjakëve të kishës. Peshkopët në fakt janë pleqë të kishës ose pastorët. Fjala peshkop është një mënyrë tjetër për të referuar pleqëve, pastorëve, mësues, për të referuar mbikëqyrësve, pra është një mënyrë që Bibla ju referohet, pra atyre që drejtojnë kishën, pra pleqët bashkë me dhjakët dhe dhjakët që mbështesin pleqët, janë ata që ushtrojnë sundimin e Krishtit në kishë, për të mirën e kishës dhe për lavdinë e Jezu Krishtit. Kështu që këta pleqë dhe këta dhjakë, Bibla na përshkruan që duhet të kenë cilësi të caktuara, që na tregon te para Timoteut 3 dhe te Titit kapitulli 1. Dallimi midis pleqëve dhe dhjakëve është thjesht që pleqët janë mësues të aftë të fjalës së Perëndisë. Kështu që, vëllezër, më lejoni të urrëheq vëmendjen shumë shkurt, në mënyrë që ne si besimtarë këtë mëngjes, ju si besimtarë, ne duhet të nshtrohemi ndaj autoritetit që Perëndia na ka vënë. Nëse jeni antar i kësaj kishe, ju Perëndia ju ka vënë ju në autoritetin e disa drejtuesve. Pra Perëndia ushtron autoritetin e tij, Jezu Krishti ushtron autoritetin e tij përmes këtyre pleqëve dhe ju kur jeni bërë antar i kësaj kishe, ju e keni nështruar veten, do të themi po, ne do t'i bindemi Krishtit, duke u bindur juve. Dhe kurdoherë që një besimtar i bindet drejtuesve, është duke u bindur Krishtit, dhe kurdoherë që nuk i bindet drejtuesve, nuk i bindet Krishtit. Sepse Krishti ushtron sundimin e tij në kishë përmes pleqëve të kishës. Dhe mund të referohem Hebrejve 13:7, 13:17, pra dhe unë ju ftoj këtë mëngjes vëllezër mollë, cili është qëndrimi juaj ndaj drejtuesve. Cili është qëndrimi juaj ndaj drejtuesve të kishës? Problemi që ju keni me drejtues të kishës nuk është problemi që ju keni me drejtues të kishës, ju keni problem me Krishtin.
si shikoni ju, në fakt, drejtues e kishës, është si ju e shikoni Krishtin. Prandaj ftoj këtë mëngjes vëllezër motra që ne në mënyrë të njohim gëzimin e Krishtit, të ecim në gëzimin e Krishtit, të gjithë ne duhet të ecim në nështrim ndaj njëri tjetrit. Ne si pleq që nështrohemi njëri tjetrit. Pra nuk ka besimtar që autonom që bën çfarë ata duan. Vetë. Dhe kjo na çon te pika e fundit për sot. Nuk ka nevojë ta lvizim, por ne përjetojmë gëzimin e tij ku ne jetojmë vazhdimisht në mirënjohje ndaj Perëndis, ndaj Atit ton Jezu Krisht dhe Zotit ton Jezu Krisht, ndaj Atit ton dhe Zotit ton Jezu Krisht. Vargu 2. Dhe kjo është një përshëndetje dhe një kujtesë e shenjtë për besimtarët në Filipi dhe për ne. Që të përjetojmë gëzimin edhe një herë duhet kuptojmë gjithçka që ne kemi në jetën tonë nga kush vjen. Vjen nga mirësia e Perëndis, nga hiri i tij në jetën tonë, pra ka një burim. Pra favori që tregon Perëndia ndaj nesh vjen pikërisht nga Ati dhe nga Jezu Krishti. Çdo ditë me lejoni të kujtohet vëllezër e motra. Kjo përshëndetje na kujton neve që Perëndia ka treguar një hir kaq të madh, edhe na ka bekuar me një gjë kaq të madhe, pra hiri i madh që ne përjetojmë çdo ditë, çdo sekond, çdo minutë, çdo orë, çdo vit, është nga hiri i Perëndis në Jezu Krishtin dhe për shkak të Jezu Krishtit. Ai është drejtësia dhe shinjtëria jonë. Vëllezër motra, dhurata më e madhe që Perëndia ju ka dhënë juve është hiri i tij për t'ju shfaqsuar ju, për të bërë të drejtë, ka filluar një punë të mirë dhe ai do ta përfundojë në ditën e ardhshme së Krishtit. Dhe është një hir që vjen nga Perëndia dhe nga Zoti ynë Jezu Krisht që e ka realizuar dhe që na jepet përmes frymës së shenjtë. Pra, hiri shpëtues, ky hir shpëtues i përjetshëm. Dhe kjo paqe e përjetshme që ne kemi me Perëndin për shkak të Krishtit, pra ky është bekimi jon më i madh dhe gjëja më e madhe që ne kemi marrë. Pra burimi i hirit nuk jemi ne. Perëndia nuk na ka shpëtuar neve sepse jemi njerëz të mirë. Ne do ta kujtojmë këtë çdo ditë. Jo sepse jemi të bindur, jo sepse bëjmë diçka të mirë, por sepse ai zgjodhi të na donte, tregoi mëshirë dhe hir, dërgoi Jezu Krishtin të shpëton dhe ky hir derdhet mbi ne në mënyrë të vazhdueshme. Pra ky hir shpëtues i përjetshëm u është dhuruar çdo personi që është penduar nga mëkatet dhe ka besuar në Jezu Krishtin. Kështu që nëse ju jeni këtë mëngjes i penduar nga mëkatet dhe keni besuar te Jezu Krishti, vëllezër motra, Perëndia ju shikon juve me hir, me favor, çdo sekond, çdo minutë. Ju jeni në Krishtin. Favori i tij është mbi ju. Hiri i tij është vazhdimisht mbi ju. Syri i tij është vazhdimisht mbi ju. Ai ju trajton me hir, me mëshirë, me dashëmirësi të gjithë kohës. Për t'ju thirrur, për t'ju sjellur te vetja e tij. Për ju të përjetoni paqen e tij, gëzimin e tij, lavdinë e tij. Tani, Pali shpreh edhe një herë një ndjenjë të thellë gëzimi mirënjohje për shenjtorët, por edhe për ne si besimtarë. Ne jemi nën këtë hir të mrekullueshëm, në këtë paqe që ne kemi me Perëndin, pra mendoni, pra kjo është mënyra se si ne vëllezër motra e përjetojmë gëzimin e Jezu Krishtit. Duke medituar vazhdimisht çdo ditë që ne jemi nën hirin e tij, dhe që kemi paqe me Perëndin për shkak të Krishtit. Hiri dhe favori pa merituar Perëndis ndaj nesh, në cilën na trajton çdo ditë, dhe paqja e tij që është mirëqenia jonë e përjetshme, është edhe një herë për shkak të hirit të tij të madh. Me anë të këtij hiri Pali u shpëtua. Me anë të këtij hiri u shpëtuan Filipianët. Me anë të këtij hiri ne jemi shpëtuar. Paqja është pajtimi ynë me Perëndin. Me lejoni të kujtoj historinë e një prej shkruesve të himneve që ne këndojmë herë pas here. Hiri i mrekullueshëm, John Newton. Ai ka shkruar këtë këngë. Por ai ishte një anglez që lindi në një familje angleze dhe në moshën 6 vjeç. Ai ishte rreth një familje të krishterë dhe në moshën 6 vjeç u çua te kushërinjtë e tij, që nuk ishin të krishterë, në fakt urrenin kushtërimin. Dhe ai nuk duronte dot më, në një moshë të re, u largua nga kjo shtëpi dhe shkoi në marinën angleze për të shërbyer në marinën angleze, por asë të ishte i kënaqur. Dhe pastaj u vu pas një tregtie sklavërisht portugeze në Afrikë dhe atje nga një tregtar sklavërish u bë sklav vetë dhe ai bashortja e tregtarit të sklavërve e urrente kaq shumë të bardhët dhe në mënyrë të veçantë John Newton sa e detyron John Newton të hante nga toka për dhe, domethënë jo kështu dyshëmesi që është kjo, po të hante në tokë. Tamam më keq se një kafshë.
edhe pastaj prap të çohet, largohet, edhe hypen një ani edhe prap në ato një ani me gjithë peripecitë të tyre që ai kalon vështirësitë, ndytje, gjëra që ndodhen në një moment caktuar i kujtohet fjalët e mamas për hirin e mrekullueshëm të Perëndis. Në atë moment, në pikën më të zezë të jetës së tij, Perëndia takoi e vizitoi me hirin e tij dhe shpëtoi dhe shkroi këtë him të mrekullueshëm. Hir i mrekullueshëm. Që shpëtoi një mëkatar tregtar sklebrish. Hiri i mrekullueshëm vëllezër i Perëndis ka shpëtuar secilin prej nesh mëkatarëve. Dhe ne duhet jetojmë çdo ditë duke ditur që çdo gjë që ne përjetojmë çdo sekond, çdo gjë, çdo minutë jona është prej favorit dhe prej mëshirës së tij dhe nëse nuk e shikojmë jetën në këtë perspektivë çdo ditë, ne nuk mund ta njohim gëzimin e tij. Dhe ai dëshiron që ne ta njohim gëzimin e tij. Duke kujtuar vazhdimisht këtë hir kaq të mrekullueshëm që është mbi jetën tonë, favori, gjithë lavdia, mëshira dhe hiri i Perëndis, gjithë fuqia e tij është mbi ne, mbi bijtë e tij. Na shikon me favor në Krishtin. Dhe çdo ditë ai kujdeset për ne, si të vetë. Por ai ka një qëllim shumë të lartë. Qëllimi i tij i lartë është na bëjë si vetë biri i tij. Edhe vëllezër dhe motra, ai është sovran në jetën tonë. Çdo gjë që është duke ndodhur tani në jetën tuaj, çdo gjë që ju po kaloni këtë në jetën tuaj, çdo lloj vështirësie, çdo lloj zhgënjimi, çdo lloj problemi, çdo lloj gjë që është duke ndodhur tani në jetën tuaj, ai është sovran mbi të gjitha këto gjëra dhe ai dëshiron dhe po e përdor të gjitha këto gjëra për t'ju shenjtëruar juve, për t'ju bërë si birin e tij të përjetshëm, të rrezatoni drejtësinë, shenjtërinë, dashurinë e Perëndis tani dhe në përjetësi për lavdinë e tij të përjetshme. Ai po bën shumë më shumë në jetën tuaj se sa thjesht ju ka përceni një problem. Ai po bën një gjë tepër të madhe, tepër të mrekullueshme në jetën tuaj. Ai ka nisur një punë tepër të madhe në jetën tuaj dhe ai kur ta përfundojë, ai prisni se si do të jeni ju vepra e Perëndis në Jezu Krishtin. Syri nuk e ka parë, veshi nuk e ka dëgjuar, mendja nuk e ka përfituar. Çfarë do të jemi ne në Jezu Krishtin? Dhe ne duhet të qëndrojmë në këtë besim. Dhe në këtë mënyrë e dim që ai jo vetëm sovran, por sovran për të mirën tonë dhe për lavdinë e tij. Çdo gjë bashkëvepron për mirë për të gjithë ato që e duan Jezu Krishtin dhe janë thirrur sipas qëllimit dhe mira e tij është të bëhemi si ai për lavdinë e përjetshme të Perëndis. Prandaj ftoj vëllezër e motra këtë mëngjes me një pyetje shumë të rëndësishme. A duhet të ankohemi ne si krishterë? Në fakt, unë ankohem shpesh. Edhe përpiqem me hirin e Perëndis që mos ankohem më. Sepse gjëja më anormale që mund të ketë mbi tokë është krishterë që ankohen dhe që murmurisin. Anomalia më e madhe është që të krishterët të ankohen. Është kontradita më e madhe në sipërfaqen tonë, në univers. Filipianeve kapitulli 2, 14 deri në 18 apostulli Palit thotë kështu: Bëni çdo gjë thot pa u ankuar dhe pa kundërshtime. Bëni çdo gjë thot pa u ankuar dhe pa kundërshtime vëllezër e motra. Gens bëj çdo gjë pa u ankuar dhe pa kundërshtime. Vëllezër e motra, që të jeni të paqortueshëm dhe të pastër bijtë Perëndis pa tmeta në mes të një bezi të padrejtë, të çoroditur në mes të cilit ju ndriçoni si pishtar në botë, duke mbajtur lart fjalën e jetës. Ne kemi fjalën e jetës. Dhe çdo ankim, dhe çdo kundërshtim çnderon veprën e Krishtit. Çdo kundërshtim dhe çdo ankim treg vëllezër e motra. Ndoni sekond. Nëse ju punoni për dikë, edhe sa do ju ankoheni për dikë, çfarë do të thoni? Që punëdhënësi juaj nuk është i mirë, apo jo? Kjo është vërtet. Sa herë që ne ankohemi, sa herë që ne murmurisim, e di çfarë po themi? Po vëllezër motra, po themi ne që Jezu Krishti nuk është i mirë. Që Perëndia nuk është i mirë, çdo herë që ne ankohemi. Çfarëdo që duke ndodhur në jetën tuaj, kur do herë që ne ankohemi, po themi që Perëndia nuk është i mirë. Dhe është kjo gënjeshtra më e madhe që ka futur djallin në mendjet tona.
Perëndia është aq i mirë sa ka dhënë birin e tij në kryq për ne mëkatarët. Si mund të mendojmë neve që Perëndia nuk është i mirë? Si? Në asnjë lloj mënyre nuk mund ta mendojmë. E dini çfarë? Nëse krishterë asnjëherë nuk mund dhe nuk duhet ta ankohemi. A dini pse? Për asgjë dhe për asnjë lloj gjëje. Pse? Sepse e dini çfarë meritojmë në të vërtetë? Nëse flasim për merit, çfarë ne meritojmë? Ne meritojmë që tani në këtë moment jashtë Krishtit të jemi duke vuajtur në flakët e ferrit të përjetshëm. Nëse flasim për merit, çfarë ne meritojmë? Kjo është e vetmja gjë që ne meritojmë. Çdo ditë. Dhe megjithatë, Perëndia jo vetëm që nuk na trajton neve siç ne meritojmë, por ai na trajton me hir dhe favor çdo ditë. Le të kuptojmë dhe të besojmë çdo ditë që Perëndia nuk është duke na trajtuar neve siç e meritojmë, as në mëkatet tona, por na trajton me hir dhe me paqe në birin e tij të dashur. Si shenjtor, si bijtë e tij. Ai vepron të gjitha gjërat për lavdinë e tij. Ai ka nisur një punë të mirë dhe do ta përfundojë në ditën e Krishtit. Vetëm duke jetuar me këtë perspektivë, ne do të përjetojmë gëzimin e Krishtit. Gëzimi nuk varet nga rrethanat. Gëzimi nuk varet nga çfarë ju nuk keni. Ju mund të plotësoni të gjitha dëshirat që ju kërkoni këtë mëngjes dhe ju kurrë nuk do të jeni të kënaqur. Ja garantoj unë. Flisni me çdo njeri të Hollywoodit. John Tipp, nëse keni parasysh Piratin e Karaibeve. Ai duhet të ishte njeriu më i lumtur apo jo? Po jeta e tij është jeta më e çorëntuar, ai ka rënë në gradën më të ulët të mundshme që mund të bjerë një njeri, sa nuk mund të luajë më rolin në vazhdimsi të Pirati i Karaibeve. Vërtet. Pra nuk do t'i bëj juve të lumtur duke marrë çfarë ju doni. Edhe te buletini ka një citim nga John MacArthur që thotë: gëzimi shpirtëror në anën tjetër nuk është një qëndrim i varur nga shansi dhe rrethanat. Është një siguri e thellë dhe qëndrueshme. Pavarësisht nga rrethanat në jetë, gjithçka shkon mirë midis besimtarit dhe Zotit. Nuk ka rëndësi çfarë vështirësie, dhimbje, zhgënjimi, dështimi, mohimi ose sfidë tjetër që po përballet. Gëzimi i vërtet mbetet për shkak të asaj mirëqenie të përjetshme të vendosur nga hiri i Perëndisë në shpëtim. Kështu shkrimi e bën të qartë gëzimi më i plot, më i gjatë dhe më kënaqës është ai që vjen nga marrëdhënia e vërtetë me Perëndin. Nuk është e bazuar mbi rrethanat, as mbi shansin, por është zotërim i hirshëm dhe i përhershëm i çdo fëmijë të Perëndisë. Prandaj nuk është për të habitur që gëzimi është një temë e rëndësishme e vjatës së re dhe e letrës filipianëve. Gëzimi varet nga marrëdhënia jonë ngushtë me Jezu Krishtin. Arsyeja pse ne nuk kemi gëzim të vërtetë është sepse nuk kemi një marrëdhënie të ngushtë me Jezu Krishtin përmes fjalës së tij, në bindje ndaj tij, në marrëdhënie ngushtë me kishën e tij, edhe duke jetuar në një marrëdhënie të vërtetë me Perëndin, me kishën, edhe me njerëzit në një dashuri të vërtetë për Perëndin dhe dashuri të vërtetë për njerëzit. Jo si shërbëtor të vetes, jo për veten tonë, por si shërbëtor të Jezu Krishtit, duke shërbyer të tjerëve në emër të tij. Ky është gëzimi i vërtetë. Kjo është lavdia e vërtetë. Kjo është kënaqësia më e madhe. Prandaj ftoj në mëngjes të kujtojmë çfarë na thotë fjala e Perëndisë. Duke jetuar për të shërbyer të tjerëve në emër të Krishtit, duke kujtuar që ne jemi shenjtorë në Krishtin, duke jetuar në bindje ndaj tij dhe duke jetuar në mirënjohje vazhdimisht për shpëtimin e tij të madh që na ka dhënë Jezu Krishti. Oare dashurorë, ne falenderojmë këtë mëngjes për një hir kaq të madh, që është hir mbi hir, hir pas hiri, hir çdo sekond, favor çdo sekond mbi ne mëkatarët, por megjithatë shenjtorë, të shenjtë, plotësisht të shenjtë, bijtë tu, o Perëndi, na fal neve sepse ne kemi ecur jo si bijtë tu, Zot. O Zot, lampa jonë nuk ndriçon fort, o Zot, ndriçon, o Zot. Që ne jetojmë për vetën tonë, me murmuritje, me kundërshtime, me ankesa. O, Zot, më falë mua të mëngjes. Me jep hiro Perëndi këtë mëngjes, që me hirin tënd të bëj çdo gjë në fjalë dhe në vepra për lavdinë tënde. Në emrin e Krishtit të kërkojmë.